Sa her na ka ndodh që të zgjohemi në mëngjes e të mos kemi motiv për punë. Sot do t'ju njoftoj me dikë që është plot energji dhe vullnet, si për jetën, po ashtu edhe për punën. Unë jam Arben Kasnici, jam nga fshati Terpes, komunë e Malisheves, punoj këtu prej 2018 në komunën e Malisheves. Kam studiuar në drejtimin gjeografi edukat qytetare në fakultetin edukimin në Prishtinë, fakultetin publik, kurse dhe të bunda lidh me punën këto në komunë, kam filluar studimet master në fakultetin e ABS, administratë publike dhe diplomacinë. Unë që zakonisht filloj punën pak me orarë ma qëkurtua nga ora dhe i bi këto parësuje personale. Filloj që zakonisht, vi këto me kolegë, pim kafe, filloj punën, ndolin për drejt, bas dite prapë filloj me punën mas orarit pa uzës, mirë kalaj e kam një staf në këllukshëm këto në zyre dhe me kolegë kalaj shumë mirë. Unë punoj në ARK me kolegën tim Besim Marinë, por edhe kur kam mungi stafit, dalja dhe këni nga ona e administratës, bënë vërtetime, protokolime, e punë ndryshme. A është të vështirë punën si e të? Jo, jo, e bëjnë në knatësi edhe ndina shumë mirë. Mas poj bajnë ftesë të gjithë personë me aftësitë kuvizune dhe familjarë të tyve që t'i motivojnë fëmijët të tyve të vazhdojnë shkollimin, arsimimin sa më lartë, mos dëndalen, pa marrë parasysh është çështje se problemet që ndodhen gjatë rrugëtimit, por mos asnjë mos të dërzohen dhe det ëndrat e tyre të realizohen që që kam realizuar unë deri tash. Unë e fol kryetarit komunës, janë një kryetar i mrekullueshëm, me ka përkëror dhe me ka vazhduar kontratën e përhershme këtu në komunën e Malisheve, ndina mirë. Shpresoj që këtë iniciativë që ka marrë kryetari i komunës e Malisheve, ta marrin edhe kryetarët e komunave tjera, por edhe institucionet tjera. Angazhimi i qeverisë komunale këtu në Malisheve gjithmonë ka pasur gatishmërinë e saj që t'ju ndihmoj kategorisë të tillë të shoqërisë sonë, e cila kategori është shumë e domosdoshme apo që gjithmonë kërkon ndihmën tonë. Prandaj ne duke pa këto nevoje të kësaj kategorie, mirë po sigurisht edhe nevojat tona për profesionalizëm, për njerëz të tillë që t'ju shërbejnë të tjerëve, ka qenë shumë e nevojshme. Prandaj Beni është një djalë i jashtëzakonshëm i ndërtuar në aspektin profesional edhe njerëzor. Edhe duke i parë kapacitetet e tina njerëzore dhe profesionale, ne kemi zhvilluar procedura rekrutuese të cilat Beni me sukses i ka tejkaluar të gjitha. Kështu që edhe në aspektin ligjor, po në aspektin human, ne jemi angazhuar që Beni ta kemi punëtor të administratës sonë komunale, që një kategori e tillë t'ju shërbejë qytetarëve të tjerë, jo të jetë gjithmonë barë, shoqërisë dhe familjes. Prandaj ne edhe me tutje do të punojmë këtë drejtim që t'i përkrahim këtë kategori të shoqërisë sonë, si me punësim, si me ndërtim e infrastrukturës të nevojshme për ta, me qëllim që t'i kryjnë shërbimet, nevojët dhe kërkesat e veta, karshi mundësive të veta fizike dhe psikologjike. Prandaj ne inkurajojmë jo veç institucionet publike, komunat tjera që të kujdesim më shumë për këtë kategori, po ju bëj thirrje edhe sektorit privat që t'ju del në ndihmë dhe ti punësoj, ti kryej marrëdhënie pune, sepse kjo kategori ka kapacitete të mjaftueshme për me pasqyru një performancë mirë në vendin e punës, kur çështë është Beni dhe të tjerët, të cilët ne jemi krenarë dhe jemi të lumtur që përmes Benit ju ofrojmë shërbime qytetarëve tanë që i kërkojnë shërbime të tilla.